Pas e mërimit në qeveri, Olta Gjatshka i është futur gjersisht bizneseve që lidhen me asetet dhe fondet e shtetit duke siguruar pasuri le e ndërtimi e miliona euro nga fondet publike, pa qka se ligji për konfliktin e interesit e ndalon të përfitoj ajo dhe familjarët e afert. Ajo ka kompani ndërtimi, agë që shëpë kërë, esor drima dhe slakë në himar dhe ferm vreshtash, fabrik pje shë bujtin me lesin në Lesko Vixi dhe agjensi dogenore Elite Brokers 2020 në emër të të vëllajt Andi Gjatshka, dhe tre biznese zyrë noteria, avokatie e konsulencë juridike në emër të mamas Natasha Gjatshka por strategjike e Ulta Gjaçka ka dhe një kompani importimi e trektimi i laqës të quajtë uruni shpk me qender në kasharte, cila bashkëshur të jertë angaci, ka 50% të pronsis, ndërsa 50% dhe ka miku i ti i lirë